Kryeministri Dimitar Kovacevski bëri thirrje kryetarit të VMRO të PMNE-s Christian Miskoski që të thotë publikisht nëse i gënjen qytetarët se nuk do të votojnë ndryshimet kushtetuese apo ambasadorët se do t'i mbështesin ndryshimet kushtetuese. Kovacevski adresoi kritika për Miskoskin se vetëm fotografuat me xhaketa dhe bluza të bardha, kritikon dhe nuk bën asgjë. Kryeministri thotë se e njëjta parti që ishte kundër antarësimit në NATO, tani është kundër vazhdimit të rrugës drejt BE-s. Ti e odot po ambasadi. Ata shkojnë në për ambasada dhe thonë na jep një pushtet, më pas na lini pa kohë derisa të ambientojmi dhe më pas do të ndryshojmë kushtetutën. Pyetja është se kë po e gënjen, qytetarët se nuk do të votojnë ndryshimet kushtetuese apo ambasadorët e huaj se do t'i mbështesin ndryshimet. Partia opozitare në kundërpërgjigje ndaj kryeministrit të thonë se në vend të që Kovacevski të shpërndaj gënjeshtra, le të thotë se kush janë ata ambasadorë që u kemi thënë se do t'i mbështesin ndryshimet kushtetuese. Lidhur me rëfimet e Kovacevskit se një gjë është thënë para publikut dhe një gjë tjetër para ambasadorëve, është mirë që Kovacevski para se të shpërndaj pupla, të thotë se cilat janë ata ambasadorë dhe ata të shprehin mendimin dhe qëndrimin e tyre për këtë pretendim të rrem të Kovacevskit. Kovacevski më tej akuzoi se partia maqedonase VMRO të PMNE është vetëm pengesë për proceset e kuvendit. Çdo seancë e komisioneve në kuvend bllokohet nga opozita. Çdo ligj i rëndësishëm për qytetarët është bllokuar prej disa vitesh. Një strategji tjetër për ta është tribunat, xhaketat e bardha, festa dhe mosbërja asgjëje. Shikoni komunat që i kanë dhe më tregoni se çfarë kanë bërë. Vetëm fotografim dhe deklarata, asgjë më shumë. Kryeministri gjithashtu shtoi se ndryshimi i kushtetutës për të përfshirë Bullgarët është kusht që Maqedonia e Veriut të vazhdojë negociata për aderimin në BE pas përfundimit të skriningut në fund të vitit. Përveç Bullgarëve, kryeministri thotë se parashikohet që në preambull të përfshihen hebrejt, kroatët dhe malazezët.